Sindi me qëndrim të prerë rreth raporteve me Olsën, konkurrenti e emisionit të dashurisë, kur përfundojnë udhëtimin e tyre në program, jo gjithmonë besim raporte të mira me produksionin. Njëjtë ka ndodhur edhe me Sindin, ajo ka bërë deklarata të forta kundrejt autores së programit Olsa Muhamedin. Sindi ka hedhur akuzë se gjithë emisioni zhvillohet bazë një skenari. Së fundmi në Instagram ajo zhvilloi një bisedë virtuale me ndjekësit dhe aty nuk i shpëtoi pyetjes rreth Olsës. E pyetur se a do të kishte mundësi për një pajtim, Sindi dha një përgjigje të prerë. Jo, nuk ka shans. Më disrespektohet një herë dhe nuk do të kesh më asnjë raport me mua. Nuk lëpi aty ku bështy, ka thënë Sindi.